Thot Allahu Azza wa Jalla, fa'iddatum min ayamin ukhar. Thot kush është i smund apo është udhëtar, le ti kompenzon ditë për ditë. I ban kaza. E ki prish në Ramazan një ditë, kur të kalon Ramazan e agjeron një ditë. Kur duhet mi kësti këto ditë? Ka thonë djetarë, si të kalon Bajrami sa më shpejt. A duhet mi kësti për më njerë, shema dhe ki prish tre ditë. A duhet tre ditë më njerë mi agjeron një, dy, tre, apo lejot një avë me agjeron një ditë, një avë një ditë e një avë një ditë. Shumica djetarëve thonë lejot me agjeron edhe ditë të ndame. Mi ndonë, një këtë javë një ditë të agjërej, javën tjetër një ditë, javën tjetër të agjërej dhe një ditë tjetër edhe e lanë borgjën e Ramazanit. Nuk gudzonë besimtari me aleju vetës që ti mbetet kaza dhe Ramazanit në arshëm. Sikur se do njerës, e lanë dhe të dytëre ditë para Ramazanit, a, dhe të kam betë kaza, 5 ditë i kam për Ramazanit kalonë. Po ku jeve vla që 365 ditë? Asë në abone qarën ma agjeru në brenda këtyre ditve, dimri kështash, këtyre 3-4 orë dit kemi i pëta. Ta më po zbarë dhe pak ka ora në 10, 11, kur ta shofsh në 3 anisi mu të eru pëta. Bërët që këto dit të ftofta, të shkurta, pëton, bani kazacati, Allah i ti pranoft. Lejot, a lejot dimri të averës me bo kazon, kur du zjetë e te? Nuk prish pun. A i këthenë, a e ban kazan se të e ki prish verës shemë kur kje Ramazoni në gusht apo në korek që agjëreshmi 6-mëtor 7-mëtor, kuj di sa u bëjshin e diku që ka prish atëherë thot, a ban miksi kazan me lo borgjën shemë në janar so është dita e shkurt anë me kon pak ma gjumafsh që otë ka një orë ata më më të i losi të e faldrejkan hini këndia kur ta shofsh të dolë për gjamië, të shku në shpia këshomi jartë. A lejot, lejot, kërë. Sa i kishë ju, pa, vëllam, punë për ti ju, nëse dhjatë ma vetë. A në shiimi, shpërblimet, të zotë, jam punë e zotët, së është punë e ime. Po nuk është agjerimi, shpërblimi e agjerimit, në mujnë e Ramazonit, të njëtë si kurse në mujnë janar, kur ty të vjenë më kolaj. Andaj të kemi kujdes. Këta janë tre meselet kryesore që ndërlidhen me meselen se kur do t'i kthem ato që si kemi bo kazon. Nëse diku i kanë bet, për sëri dhe thot, kur do që i kujtot, i banë kaza, ditët e agjerimit që i kanë bet. Dhe se cilë du t'a ketë parasysh, dhe se cilë du t'këshilon familjarët e vetë, të afërmit e vetë, që kazon që e kanë prit kalumës, të e lajnë atë borç duke qonë, dhe thot, mirë dhe shëndosh, në forma dhe mënyra që ju vjen mëse lejtë atyme. Si cëdhe që e ndëgjon këtë këshilë, e ko për obligim prej momenti që e ndëgjon të përshpejton në larjen e borgjit, në shlujren e borgjit, kazas agjerimit që se ka agjeru kër ka qonë majri. Pse se ka agjeru, qka se ka agjeru, pun për atë. Edhe nëse dikush ka qonë do të t'i vdevjum, s'ka agjeru ma herët, pa më parasysh, apse se ka dosh të agjerimin, apse se ka dit vleren, nëse e dinë se sa dit i ka borç të agjerimit, duhet t'i bën kaza. Edhe pse është pendu, aja agjerim betet borçit ti. Aja agjerim betet borçit ti dhe aja ka për obligim të agjeron ditët të cëtë dit nuk i ka agjeru në të kaluarën.